Nuk marrojnë elementet këtu. Kemi këto elementet e guzhinës. Kjo për shumull është shumë për shumë e vjetër. Kjo mund tjetë deri të kë mbi 300-400 vjeçare, sepse është për zjarë, është e punuar me dorë, është e punuar me dorë, dhe nuk kishte korrent atëherë që të vije, vijeshin në zjarë. Me çfarë është e punuar kjo? Është punuar. Domethënë çfarë materiali? Kjo është... Lamarin, nuk e di se çfarë është ajo, nuk është, kjo është bronz. Këto janë më të shtrenjtat dhe më të mira dhe më të veçantat. Këto janë të 400 vjet. Këto janë me, po. Në bronz. Po, po. Këto janë në këto janë bronz. Po tash kam përshtypjen që shosh. Po sepse këto kanë qenë në kohë të Turqisë. Qartë. Këto janë shkrim turk. Po, këto janë në kohën e Turqisë, që këtu e 400-500 vjet para këto. Un kam ngrënë me këto tase. Un kam grën. Me familje. Po, me familje dhe e kam atje sofrën, tepsinë e madhe që i thoshim neve, sini e madhe, vje sofra sini, e mblidheshim të të, kurse tani sam tani ha një para një pas. Nuk mblidh. Nuk mblidhemi kur të ham, se s'na po, nuk s'gjem kohë. Se ty të linin që tu leshe me të rritur në tavolinë? Familje, po, ne ashtu kemi ngrën. Të rritur dhe të veshjit? Dhe të veshjit? Pardu, babaj, nuk shtrohej sofra. Si ishin regula? Pardur babaj nuk shtrohesh sofra. Do vinte babaj ishte e dinte orari, nuk dilte jashtë asaj të orari, se dinte që fëmijët prisnin për të ngrënë bukë. Si e masni të orën ju më përpara? Me kohë. Kur e dinit ju që ishte... Do gdhije i babaj tim këndonte kaposhi, do ngrihej që në katër të mëngjesit do ngrihej, do punonte. Po të pyesësh për baban tim, atje ku jam rritur, do të flasin shumë. Jo, unë kuptoj atë, po e kam fjalën për të kuptuar më shumë se si e ndërtoni ti jetën atko.